Mëngjesi. Kush po na telefonon? Jam nga Feritoi. Përshëndetje zonja Han. Kush janë gënjeshtarët më të mëdhenj? Se di më duket krejt jemi ka pak. Okej. Bravo. Mendimi im është. Ka momente që vinë me dalë për situatës dhe gënjejmë. Nuk është ai gënjeshtra e bardhë që e quaj. Po. Unë jam me profesion infermiere dhe qas shumë emnin e mirë se kemi, e kështu në populatë se mendojmë që gënjejmë shumë, po nuk është qashtu. Okay. Na këmikari bojmë do gjona për ata mi bu mos mundje keq, ose me jadhon një mundësi të dytë. Unë mram kam qenë kujdestarë dhe më kujtohë që mram e këmë gënyu. Mram po, ke gënyu? Po, këmë gënyu dhe më ka imponu me ajo gënyishtë, për faktin se më ka dashtë njënje prej pacientëve që i kisha në nënbikqyrje, ma përkoj ke një gjatë që ajo ish e damshme për tëmë. Mm-hmm. Në fakt e dike që unë ato e posedojshë, atë njështë me më thunë një mbushës të telefonit. Mm-hmm. Në vendi ku punoj të une nuk është i mirë mi leju shumë e punu e ta me nëjë gjatë notën, se i është si natyra smundjes që është. Okay. E i thashë jo nuk banë, abëden nuk është të punu e gjitha një furë, ndysh, me konë pak i dishëm aje dhe menoj ka njerë mu duke që po më vrejnë, pe dina që unë jam të gënyu, ama që shtot. Po situata që na duhet. Këto janë gënjeshtra që ju bën që dilni nga situata, por nga një pyetje... Nga situata, po ju me bu damshëm. Po. A beden, aty ka qenë dhe që dinë të lache. Dhe thot, aty mësë një bu damë, që kjo është ashtu. Ma dhim shnjak shka unë e di që njërë që gënjen standart, dhe të gjitho fjallë dhe vrejhet dhe pranohet në shoshni edhe dyqush më duket ka një herë së kur i besojnë asaj gënjeshtrës dhe. Gënjen standard, më pëlqej, kjo që e them. Jo më duke t'jashtë ashtë dë norme ku një njëri gënjen aqë gjatë edhe një komuniteti gjerë aty e kuptojnë që e dim, do të të cilë një një tjetë klibe se gënjen kjo, se gënjen kjo, si ka asë njëherë edhe asë njëherë së mërë në gudzimin me punë. Po, për ata ju të... Ka poshë vashte, kur unë po flasë individualisht, ju më balafaqo dhe ja këmë tonë. Më kam pa për një kod gjatë me ironi, dhe të më ka injoru për shambull, apo gjithë shka me faktim se ja këmë thonë në shty. A dhe në hapë të zi, që e këmë zonë me faktim, këmë thonë kjo sështë qështu, është qështu, dhe tim të kështu. Dhe të e këmë balë të vequ. E, kjo është ajo makineria që e thamë për me i detektu gënjeshtrat. Një pytje pak sa personalit që të mos gjatëmi, a e gjeni ndo njëherë vetëm brenda ditës duke gënjuar? Asë një herë, një derin të rëherë, jo, e posh, e bu na pullin aty. Cile është të përgjitja? Bash, e bu, e ke e para, po nuk është e vërtet ajo. Se kisha dosh me posh, ndonjë një herë, ti shkon ndonjë një herë e kisha bu. Ndonjë një herë i bie një derin të rëherë, se për kur flasim brenda ditës. Ndonjë një herë, që përgjë, ndonjë një herë i bie në 2-3 ditë, ose në 2-3 javë, të se më dhe. E, po pyta është brenda ditës. Mendimi jam, e, po që ata o përgjigjan të parën. Kështu që kjo e realja është që apë e thëmë që tashë. Në regullë. Falenderojmë shumë për kohën që ndatë për ne. Kaloni mirë, do t'i mirë, do t'i mirë. E përmendi, ata që gënjejnë standard. Shpesh herë ju thuhet këtyre personave...